Në masat të rrepta sigurie kanë mbërritur para ditën e sotme në gjykatën e Durrësit dy të arrestuarit për 143 kg kokainë të sekuestruara pak ditë më parë në port. Dy administratorët e firmës pritëse të ngarkesës me banane, Rion Peti dhe Kladi Zibraku, kanë dalë para trupës gjykuese këtë të martë për të njohur me masën e sigurisë. Një kontenier me banane ishte nisur nga Ekuadori, kishte kaluar tranzit në Itali me destinacion Shqipërinë. Por ditën e shtunë Në portin e Durrësit, policia sekuestroi pikërisht në këtë kontenier 143 kg lëndë narkotike. Të dy të arrestuarit, të cilët janë edhe kushërimi njëri-tjetrin, kanë mohuar që të kenë lidhje me trafikun e drogës. Gjatë seancës, ata kanë deklaruar se kanë porositur vetëm banane pa pasur DNI që në kontenier ka pasur edhe lëndë narkotike. Sasia e lëndës narkotike ishte fshehur në tavanin e kontenierit e ndarë në 200 pako të mbështjella me natriban dhe me mbishkrime përcaktuese, si dhe me fotografinë e trafikantit Pablo Escobar. Gjykata e Durrësit ka dhënë masën sigurisht arrest me burg për Rion Petin dhe Claudio Dibrakun, administratorët e kompanisë, në kontenierin e së cilës u kap 143 kg kokainë.